Çaj që e prej çontën ose telefonin automatikisht për jashtë. Po s'kem të lashë, po s'kem problem. Telefonat s'tim të duhu. O kuptu. A ti shola sukses. Dami për herë s'kallume, sot ka fillu njura vajtë të kemi shpendat testet. Njurate, a ka pas vë njës testet që nuk ka pas? Nuk ka pas vë njës testet të kësaj vave, ka nërë testet me ku, kan fillu me ku, çdo gjokë kan fillu me ku. Një vajtë, në mjemën një dhe klasës 12-3 e gjimnazit, deklaranse edhe herë në kalune e kom punu testin pa letër njëftim, po nësë mundëm me dita, ka qene njëta, po s'ka qene njëta, s'ka pas kur farë dokumenti për me u identifiku, sa është aje në zanë, sa është, kem kërku edhe në dhima, me na vërtetu të kusht të është aje në zanëse, s'ke pas zhjive tjetër vetëm me lagu në këtë. Nëzënësja Elza Mila, drejtori me lajmëroj rrethorës 10-30 minuta se nuk posedon të kurfar dokumenti identifikus. Erdha në vendngjarjes për të vërtetuar një gjithë të tjilë. Kandidatja posedon të vetëm flet pagesën dhe dëshmit e drejtori shkollës dhe sekretarit ishin sa ju ishte nëzënëse e paralelës së 12 me kujdestare jeta regjën. Konsultova zëves ministri Nat Mustafa dhe ja tha gjitha këto informacione, mora miratimin e ti që me një deklarat të sekretarit shkollës, kandidatës ti mundsohet këthimi në provimin e maturës.